Mirëmbrëmja, specifikisht ata që dëgjojnë emisionin, programin tonë të çdo shtunë, ju flet trupi, unë foni këtu në mikrofon. Dhe prezantofoni. Edhe roj. Dhe po pra ha dhe që bën të mundur gjithë pamjen tonë vizive nëpërmjet kamerave. Ne duam të përshëndesim të gjithë ata që na dëgjojnë, që janë duke udhëtuar, të kenë kujdes tra. Sepse koha është vranë shumë aksidente shumë sot. Fono, kështu që duam të përshëndesim ata që kanë ditëlindjen, t'ju urojmë jetë gjatë dhe sa më të kënaqur të lumtur qofshin në jetë. Patjetër. Sot aty kemi zgjedhur si temë, e kemi lajmëruar një javë përpara që do të flasim për Zilin, pra. Zilin. Sot më shumë se kur fon kam përshtypjen që është një temë që duhet ricikluar, për arsye se un mendoj sipas mendimit tim të paktën, duke patur këtë zhvillim të teknologjisë, sidomos celularit, Zilia tani vjen dhe haptas nëpër ekranet tona të telefonit, duke patur Zili tek njëri tjetri, duke parë fotot si ham, si pim, ku bëjmë pushime dhe etj. Mendoj që është një temë fantastike për ta diskutuar sot së bashku. Ti foni e gati për të filluar për të folur për Zilin? Po. Që Zilia mos të ngatrojmë Zilin me xhelozi. Nuk e nga pare punës, por duhet thënë se njerëzit ka një pritje të natyrshme për të krahasuar veten me të tjerët, dhe kjo është ne mati më atë statusin ton shoqëror, masim respektin dhe vëmendjen që kanë të tjerët ndaj nesh, dhe kjo na bën që ne të ndjejmë zili. Qartë. Filozofët e lindjes kinezët dhe të tjerë atje të asaj zone, të cilët me konfuzion në krye kanë thënë se të gjitha shkaqet, të gjitha të këqijat na vijnë prej Zilis. Megjithatë, Zilia është një nga, të thash, një diçka e lindur, nuk është se ne e fitojmë gjatë jetës atë. Pra, doja të pyesje, pra është një emocion që lind me njeriu apo ndjenjë që lind me njeriu? Po, e lindur me njeriu, dhe po të shikosh që në antikitet, që kanë përshkruar ata filozofët e mëdhenj që na kanë lënë ato shkrimet e bukura, ne kemi të pasqyruar edhe në dhjatën e vjetër, për shkakun që kemi përshkrimin e Kainit që vrau të vllain, që vrau Abelin, thjesht se ishte xheloz. Kemi vlezrit e Josefin që odhen në shkretë të tjirë, sepse babaj e donde më shumë nga vlezrit e tjerë. Po kështu, ky mbreti si e kishte që ishte kundra Davidit, gjithsesi xhelozia ka ekzistuar, është shkruar dhe në librat e shenjtë, pra nuk është një gjë e thjeshtë. Dhere, xhelozi kemi dhe të fëmijët e vegjël, të cilët kur duan të marrin një lodrë apo diçka, një objekt tjetër që xhelozojnë që e ka tjetri dhe nuk e ka ai, e merr me anë të dhunë. Pra, shenjat të Zilis. Po, një njeri primitiv, Adi, gjithmonë ka xhelozuar dhe këtë përfitim që ai donte, e merrte me anë të vrasjes, me anë të dhunës, duke e vrar tjetrin dhe duke i marr atë që ishte. Por nuk mund të bëhet për të gjitha. Dakor, mund të marrësh një objekt, por nuk mund t'i marrësh talentin tjetrit, nuk mund t'i marrësh statusin që ai e gëzon dhe aftësitë e tjera, të cilat na xhelozojnë. Unë të bëj një pyetje, ti a di xhelozon? Po patjetër që xhelozojmë. Njerëz zgjallën prej mishit dhe gjaku jemi, kështu që nuk e preshte vetën as nga xhelozia as nga zilia. Patjetër që jemi ziliqar, duhet ta pranojmë. Se kam përshtypjen që gjithë njerëzit kur dalin në klasën nëpër ekrane, kudo që ndjehem apo në rrugë dhe që takojmë dhe njerëz dhe miq, patjetër hiqen kështu si të patër, si të puritan, sikur nuk janë ziliqar. Ndërkohë ne jemi ziliqar. Jemi gjithë ziliqar të gjithë njerëzit? Po. Në shkallë të madhe apo shkallë të vogël, ajo mund të jetë pasive, mund të jetë agresive. Pra kemi disa lloj zilish. Por ajo që është më e rëndësishme është se ne ajo që duhet të kuptojmë është të dallojmë ziliqart aty. Sepse ata janë të kamufluar. Është gjëja më e zgjuar dhe më tinzare është zilia që nuk të shfaqet. Për shembull, un mund të grindem me ty ose të them çfarë do të ofendojnë në të gjitha shkallët, si për ore, farefisnore e të gjitha. Fjala që unë nuk të them ty, si pas Robert Greenit, tek 28 ligjet e pushtetit, është unë nuk të them që jam gjelos në te. Pra nuk jam ziliqar. Po, nuk jam ziliqar. Qar, lut. Është shumë e kamufluar, e hidhur, përdor mënyra nga më të çuditshmet për të nxjerr zilin. Por ajo që duhet të na bëjë ne të zgjuar ndaj zilis, është që ne ta çkodojmë me anë
të gjuhës së trupit. Patjetër, do ta flasim pak më vonë patjetër, kështu që ne do të ndërpresim për pak minuta. Kemi edhe një numër telefoni ku ju mund të Po, mund na dërgoni mesazhin tuaj në 069 20 98, oto me demek 05252 069 20 98 052. Shkruani për Zilin, ne do ju jam ju presim mesazhet, kështu që ne do të kthehemi direkt pas këngës, okay? Mirë, jemi rikthyer në fund, por para sa të sqellojmë gjithë këtë histori që ti do të shpjegosh fare qartë pra për Zilin, ne kemi disa miq tanë që duhet t'i falenderojmë patjetër me zemër dhe me dashuri. Sidomos ai që ndodhet atje buzërorës hedhur, është një hotel fantastik atje që quhet Adriatic Resort Prince Adriatic Resort në Tirana e hedhur në Shëngjin. Që ne e përshëndesim me të gjithë gamën që ata na afrojnë kur ne shkojmë atje si pushues dhe na japin të gjitha të kënaqësi, relax, ushqim dhe fantastike. Është një hotel për që të mirëpret dhe në verë dhe në dimër. Nuk mbyllet dimër e verë, kjo është fantastike, Dhe të dëgjosh këtë emision në atë resort, pasitë është një kënaqësi e madhe pra. Në... Sigurisht. Për ata që na kapën tani dhe po na dëgjojnë, po flasim për Zilin. Për Zilin. Zilin, folëm ç'është Zilia dhe si shfaqet ajo, por ne duhet të mësojmë që të shkodojmë Zilin, si të kuptojmë që njerëzit mirë, ti vonë besoj se në klinikën tënde të kanë ardhur raste që vinë për të kuruar edhe për këtë problem që unë mund ta them që mund të jetë patologji, ku bëhet patologji, pra kthehet në smundje, Zilia kthehet në smundje. Dhe Zilia është një problem shumë i madh në marrëdhënien tonë fono sepse është rrezikshme, nuk na lënë tesin përpara nëpërmjet Zilis. Është e çuditshme se asnjë njeri nuk vjen të ankohet dhe të thotë që un jam ziliqar dhe dua të shërohem. Nuk e tregon që është ziliqar. Gjithmonë më e mëshirë. Ajo del gjatë bisedës, gjatë ulumtimit që bën një psikolog apo një tjetër, një coach, shikon që ai ka element të zilis. A këtu do të ndalim. Pra ka dhe një mënyrë për ta parë, pra, nëse ti si psikolog pra e ulumton në fytyrë atë, pra ka një... Nuk ka nevojë të jesh psikolog për të kuptuar që ti jeni. Po, do të tregoj pak nëse të ndalim. Pra ka një mënyrë pra si mund ta kuptojmë këtë fizikisht. Ka shumë. Ka shumë, hë. Ajo që trajton ziliqarët është janë syt. Syt. Janë syt aty, pse picërohen, zgjohen. Ka një deri në 2 sekonda ndodh ai efekti. Për shembull, për të parë ti se si është një ziliqar, po. I shkon afër dhe i thua, i flet për sukseset e tua. Gjoja sigur ke suksese. Le të bëjmë një eksperiment. Pra, një eksperiment ku ti i thua, unë do të shkoj këtu, më kanë propozuar për këtë, duke gënjur. Po sigurisht. Duke thënë një provokim, mua do më rrisin pagën, mua do më bëjnë këtë, po presë më vinë një dhurat, po më këtë. Do bëj një vizë amerikane, do shkoj atje në hotel, tak gjitha këto. Dhe në çast do të shikoni në syt e tjetrit apo të tjetrës. Po. Më njëherë një shenjë që e bëjnë fëmijët e vegjël shpesh këtë, por zakonisht kemi ulje të cepave të buzës. Ngritje pak të hundës lart dhe dalje pak përpara e mjekrës. Pra, shenjë që tregon që ai filloi të bëhet ziliqar. Ai po bëhet ziliqar. Por ju mund të bëni këtë tjetrën për ta verifikuar 100% se ajo është, sepse ja hodhët topin. Është kur i flisni për dështimet tuaja. E prisja të mndodhte kjo, s'më eci, më bëri kjo, po s'më eci. Pra, tani bëjmë të kundërt në vonë, pra i tregojmë dështimet tona dhe ne do çikojmë tek portreti atit që ai do të marrë një portret të bukurie. Jo, të portretit, sytë e ti do të shkëlqejnë, do të marrë një shkëlqim të papritur. E poshtra. Sërse ka dhe femra. Pra, kjo si janë dy, madje dhe zëri i tyre do të ndryshoj. Mbajeni këtë lojë si një sfidë të mendjes tuaj për ta shkoduar atë tjetrin apo tjetrën se sa ziliqar është ndaj jush. Do të dëgjoni, shpesh do të dëgjoni që vin, thashë them naja, për ju. Vin, thashë them naja, dhe janë gjëra negative që kanë thënë të tjerët për ju. Kënaqem. Jo, nuk kënaqem se po të vin, po ti thon ty. Që tjetri ka thënë për ty, po si tip thashë themi, dhe ti ndihesh keq. Sepse ti nuk e kesh treguar vërtet këtë, por ai ziliqari i ka nxjerr këto fjalë enkas për ty, sepse është ziliqar dhe ja ka thënë këti që bën postën në ambjente të mbyllura, në shoqëri, në punë, në shkollë, diku, që të vinë të ti thonë ty. Ki parasysh, ky person që ti solli këto, do flasë dhe për ty keqë, do marrë dhe nga ty të qoj atje. Pra, është kjo posta e brëndshme.
Do kesh kujdes ka po të toja. Pra, do të tani po. Emri Zilia është femërore, kështu që sipas jush tani një sekond, vajzat kanë më tepër Zilia apo djemt? Jo. Të dy palët janë njësoj. Matje? Të dy. Nuk kam dyshim se vajzat kanë më tepër Zili. Jo. Kanë dhe meshkujt. Po patjetër që kanë, po them tek vajzat ndoshta. Jo, jo nuk trajtoj me këtë mendim. Atë të dy palët janë ziliqar. Okej, okay, u fash. Ti mund dëgjoj se ç'noth, sepse është shumë e kamufluar. Ne kur fillojmë dhe krahasojmë, dhe nuk e arrim dot velpra dhe rusht që themi, çfarë bëjmë? Ne fillojmë dhe i themi, a mos e sëzgjaj, fati ti, babi, mami, shoqëria e ndimoj atë që arriti atje, dhe i ulim të gjitha vlerat që ka ai, vlerat intelektuale, vlerat talentit që mund të ketë, e gjithë të tjerat, dhe ngushëllohemi se nuk e ka përcejmë dot atë, dhe pastaj fillojmë të vjellim gjërat të tjera, gjë që nuk i ka ai, por ne e kemi tek mënyra e krasimit, e thamë atë. Mirë, von, ku gjen shtratzidia tek njerëzit që janë paplotësuar dhe të palumtur dhe palumturinë e tyre dhe të paplotësurin e tyre ato pastaj kthehen në ziliqar? Pikërisht, ky është një vend ku ajo fle, por dhete të tjerë të cilët janë të plotësuar, ka dha ty zili. Ka patjetër. Zili. Dhe mund të kenë zili dhe njerëz të thjeshtë, njerëz të thjeshtë, sepse ata mund të dinë shumë herë më shumë se ata, mund të jenë shumë herë më të aftë se ata, dhe ata duan me mënyrat e tyre t'i shkelin dhe t'i ulin për ditë, sepse i kanë atë zilin ndaj tyre dhe duan ta lënë atje. Dhe po shtrojnë çdo çast dhe arrin deri në ato pika që pavarësisht se ai është boss në një punë, themi boss, ai e pushon nga puna. Pa patur shkak. Vetëm se sa burr do dalim edhe sepse ideja brenda ambienteve të punës fon, sepse është interesante. Kam përshtypjen që po kudo në ambiente pune, shkolle ku duash ka. Po këtu do dalim sepse po dil ku duash. Shumë e prekshme. Jo, tani ideja që theti që një herë edhe në Bibël edhe në Kur'an shkruhet për zilin, por thuhet që majsa kemi lexuar që edhe Napoleoni ka qenë ziliqar me Jurçezarin, që ziliqar ndaj tij, kupto? Por kanë jetuar në kohra të ndryshme. Po patjetër që ziliqar për atë që ka arritur Jurçezarin kohën e vet. Kjo është për famën e tij. Kjo që ziliqar jemi të gjithë tek e fundit, po kush më pak e kush më shumë. Por dalim pak tek ambientet e punës së fond. Si shfaqet dhe përshfaqet pas Zilia me prorin, me kolegun? Dgjoj, ka Zili pasive dhe aktive. Një njeri që është pasiv, ka Zili pasive, që nuk mundet dot ta haj atë tjetrin, në thonjë se gjithmonë, nuk mund ta glabëroj dhe ta zhduk atë nga këmbët e tij, atëherë ç'bën? I afrohet figurës ati Teprorit e prorit. Dhe qëndron pran ti dhe i bën lajka. Krejt që i thimin në gjuhën atë të keqe. Dhe çfarë ndodh? Në rastin më të parë që ai nuk e ka, po ka besim tek tjetri apo te tjetra, helmi i kobrës nuk është gjë. Aq i fortë është helmi? Vetëm helmet. Paskrave gjithmonë. Paskrave, sepse aty përpara, hajde lajka lëri lajka. Dhe kjo okay, është shumë jetojmë në një atmosferë zilie pra, siç duket, pra në ambient. Është shumë si normale, është natyrën njerëzore. Po sa rrezikshme zilie thon. Është rrezikshme sepse ajo prish atmosferën. Prish atmosferën dhe kur ka mundësi, ajo e kalon për masat njerëzore dhe mund të bëj shumë keq. Të le pas dhe ngelesh pas sepse e ke mundësi. Zilin. Vetëm me atë si t'ja ulësh. Po pavarësisht se ai tjetri e meriton që të jetë atje, ti si ta ulësh, mori e fillon bën ironi të thartë. Është ironi e thartë. Ai ironia acide. Edhe mbulojnë me një buzëqeshje. Në të vërtetë është thjesht zili. Nuk ta arrin dot dhe fillojnë. Për shembull, ti ke një arritje të jashtëzakonshme sepse ke bër pikturë apo një libër apo një studim apo nuk e di çfarë mund të kesh bërë ti një gjë të jashtëzakonshme. Dhe çfarë të bën miku? Të thotë a sa lek do marrësti për këtë? A direkt fjala keqe për ja. Ma direkt të çfrym. Mirë, stop se ka procedurë këtu fona tjetër. Ka procedurë, është një këngë, pastaj do të vi një hapësirë publicitare, do kthehemi pas pak në foni këtu në Ju Flet Trupi. Pas pak. Ju Flet, çfarë Ju Flet? Mirë, ka një mesazh fona siç duket do të bashkohen me temën që ke hapur, temën interesante. Jam ti dhe thotë shofer taksi po pres këtu në Vendrorë, thotë ti, që po ju djem mendje, por kam mundsi ta pyesësh fonin sepse ne kemi problem thotë ne shoferët taksive. Si do ta llojmë xhelozin thot Titi. Mos e ka fjalën për
për Zilin. Për Zilin pra. Se për Zilin po flasim. Ndërmjet shoferëve taksive. E ka shkruar gabim. Nëse e tham, folëm pak më parë për gjuhën e trupit se si mund ta dallojmë. Mm-hmm. Zilin qarin duke i bërë ato provokimet e çastit, por duhet kemi një gjë, sepse ata din të na afrohen duke bërë pak humor me ne, duke na ardhur pranë dhe duke na marrë me të mirë për të na blerë dhe për të bërë miq të tyre. Dhe dal nga dal, ata na i dhrojnë me helmin e tyre që hedhin, me zilin që kanë ata ndaj nesh, duke na i ulur veshët tanë sa herë që ne duam të ngrihemi dhe të ndihemi mirë, ata na i ulin këtë, duke na zhbër, duke na hequr gjithatë të kënaqësinë që ne mezi e kemi ngritur veten për të marrë atë kënaqësi që duhet të marrë. Jan shumë të zgjuar, të thash, është më tinzarje, është një nga emocionet më tinzare që mund të ketë njeriu, të cilat janë të ngulura tek ne dhe me atë ndjenjë ne dhe largohemi. Vin në klinik njerëz të ndryshëm që nuk e tregojnë se janë ziliqar, tregojnë që kanë problem me me motrën, me vllain, nuk di brenda familjes. Po, ka dhe brenda familjes. Po, brenda familjes ka. Ka përveç në ambientet e punës, ka dhe brenda familjes. Prindërit e mi duan më shumë atë, nuk më duan mua. Por zakonisht të gjitha këto, se do të flasim për një tjetër çrregullim, një ditë tjetër, kjo ndodh te fëmijët e parë. Fëmija i parë është më xhelos ndaj fëmijës së dytë dhe të tretë, sepse këta krijojnë dhe neurozat e para. Mm-hmm. Sepse fëmija i parë është si të thuash mbreti i familjes. Dhe në çast që vin vllai apo motra brenda, atëre aty kërcet gjithgjë. Sepse fillojnë të xhelozohen, u hoqën fronin rreth nga mbretëria. Tani vëmendja po shkon drejt fëmijës tjetër, drejt vllait apo motrës. Pra, normale, sepse kjo, dëgjoj. Kjo neuroz e shoqëron gjatë gjithë jetës. Gjatë gjithë jetës. Po ashtu dhe prindit do ta ndajë ta racionoj dashurinë ndaj fëmijëve. Është shumë e vështirë sepse dëgjoj, nuk ka një katalog, nuk ka një shkollë që të vëmë prindrit të mësojnë se si ta bëjnë këtë. Dhe ne ecim me intuitin ashtu siç na kanë mësuar ta të parët tan. Çfarë të madhe ka djali Plehirishi i themin, ëh, i fundit. Dhe ai ka ato probleme edhe ti. Ka dhe problemet e veta. Sepse e përkëdheli më shumë atë sepse janë rritur gjithë këta të tjerët dhe ky vogli merr çdo benefit. E përkëdhelin këtë, e përkëdhelin ata sepse në vendin tonë për shkakun ka qenë ai mentaliteti që i vogli do të jetë ai që do të rrinë në shtëpi. Dhe gjithë të tjerët përgatiteshin dhe ikën. Xhelozia që kishin ata, ozilia që kishin ata me vllain e vogël, rritet dhe bëhet më madhe. Le pastaj mos të futim pronat, mos të fusim mjetet e tjera. Por është e çuditshme, që një shtys të madhe për të patur zili vëllezrit apo motrat janë bashkëshortët e tyre. Janë gratë në rastin e kur janë vëllezrit, dhe të motrat janë burrat e tyre që i shtojnë më shumë, i hedhin më shumë benzinë zjarrit për këtë zili që kanë ata. Pse ka ai më shumë, pse s'more ti më shumë? Pse mori ai 2 ullin më shumë, ti s'more 4 ullin më shumë? Ai mori 1 2 ullin më shumë, ti s'more. Pse çfarë është ai? Domethënë, fryrja që i bëhet në mënyrë të kamufluar, sepse e ofendojnë atë burrin apo gruan, duke e nxjerrë të paaft, shiko ajo qurrashja, më fal, ajo e paaft, ajo kështu, të mori ty, si e lejon ti? Unë të isha e kësha bërë kështu. Me thënë, janë të këqi, sepse këta të nxisin të bësh gjëra nga ato që nuk mund të imaginosh. Dhe këta janë të këqi. Unë do të thosha diçka me që më jepet rasti për të folur. Po, ti e të kazësh. Bravo. Qëfar ndodhë? Kur të flasim për gjakmarin, do flasim për një fenomen që jo sot. Po jo sot për fenomen, po flasim për zilin tutën sepse kanë ndodh që ka element atje ku ndodh ajo, që ziliqarët nuk duan që të shuhen ato dhe fusin elemente të tjera, por këtu do të flasim një tjetër. Megjithatë, është tani jo do të flas për këtë. Nëse tek njerëzit normal, siç jemi dhënë edhe normal, ai të quhemi normal. Ai të quhemi normal. Pra e tham edhe një herë që gjithë jemi ziliqarë, edhe unë pranoj që jam ziliqar. Kështu që, por pra aq kohë sa zilia brenda meje vërtitet në shpirtin tim dhe ngordh aty me mua bashk, okay, deri këtu.
Po nuk ngort, pra nuk ngort, por vërtitë aty po është e padëmshme për tjerët. Ndërkohë po flas për një mënyrë tjetër të zgjidhjes, pra kur reagon, pra kur del mbi ne, që neve fillojmë kur kuptojmë ato njerëzit që fillojnë mallkojnë, ë bëjnë ato ritet ndonjëherë mallkuese për ato që kanë zgjidhi. Është rrezikshme kjo punë dhe ekzistojnë nga zgjidhja këto fenomene? Po. Po, mm-hmm. Është e vërtet ajo që thua ti dhe bëjnë ato magjit që themi ne. Vënë të njësh që kanë dhe funksionojnë magjit. Ëh. Nifet. Magjit funksionojnë. Po prezilis bëhen besoj, ëh? Po prezilis, sigurisht. Është një mënyrë si të thuash për të marr hak në mënyrë të fshehtë, se pa, nuk guxon ti ja thuash në sy që unë të kam zili, por ti përdor mënyra të tjera duke përqendruar energjinë. Magjitë seza do flasim një herë tjetër për atë metafizikën e gjithë ato tjerat. Qar. Por këto vijnë dhe kamuflohen dhe marrin atë formë, pastaj e kalojnë në shtëpi, fillojnë historira të tjera. Pra, një vajzë gjithë... xheloze ose ziliqare me një vajzë tjetër, ha, nëpërmjet Instagramit, shkon tek shtëpia, atje kap një kënd, ha, bën ca rituale që ka bëj. Këto janë foton merr këmishën, merr kanë atë tjera dhe fillojnë. Nuk e njoh si procedurë. Nuk e njoh si procedurë, por ndodh. Po kjo është rëndë. Kjo është pjesa më e rëndë. Nuk mund të them, sepse njerëzit janë të lirë të veprojnë si të duan dhe të shkojnë ku të duan, të gjejnë qetësinë e tyre shpirtërore, sepse ata ndjehen mirë. Që mora hak, këtu është, mora hak ndaj asaj, sepse nuk arrinte dot ta poshtronte dhe ta ulte, nuk mund ti merrte atë që do. Tani realitetin e sotëm shqiptar von më shumë zilia vjen nga materialja apo ka edhe element tjerë zilis, pra janë shumë element, janë element material, materie. Kemi shpirtëror, sepse ti e shikon që ai ndihet më mirë, është më i gëzueshëm në profesion, në talent që ai ka, në pozitë që ai ka, në të gjithë sferën që ai ka, dhe ti thua pse i arriti ky të ma marr mua, por nuk ja thua. Ktu është, se prandaj është e kamufluar, nuk ja thua, sepse është dobësi ndaj teje nëse ti pranon që je ziliqare dhe ja thuash në sy. Kjo është punë? E tham. Është e vetmja gjë që s'ja themi dot. Që nuk ja themi dot tjetrit në sy. Jam ziliqar. Jo. Nuk e them. Jam ziliqar fonon ndaj teje. Ja, e thash pra, ja që ta. E bëre sa prova ke një orë këtu mezi e the. Po, mos të ngatrojmë zili me egoizëm. Ja, zilia. Është tjetër gjë egoizmi, është tjetër. Familjeve janë tek tjera. Po. Brenda një familje janë. Megjithatë sado primitive që të jetë dhe është bashkë me natyrën njerëzore, ne duhet të kemi kujdes nga këta njerëz të cilët na shoqërojnë kudo. Urdhër. Jo, kaq. Jo, mirë, për Petritin besoj se titin që kishte shkurtë emrin. Po, besoj se ai mori me përgjigjen e durr nga foni, kështu që do të themi pas pak. U rikthyem foni, u rikthyem. Gjatë gjithë emisionit ne kemi folur për zilin, për ata që na kapën tani me radion e tyre. Unë jam i sigurt që është një problem që do shumë kohë. Nuk është problem, është fenomen. Është shkruar pafund për zilin, por për një orë është vështirë që ne ta zbërthejm sipas telefon. Kështu që le të vazhdojmë pra që kusa na ka mbetur të flasim për zilin. Një pyetje kam, gjithmonë mbetemi te kjo marrëdhënie midis eprorit dhe shefit, le të them që ka xhelozi. Jo, sepse janë të prekshme për gjëra që po na dëgjojnë tani, sepse po jap një shumë të thjeshtë, do të bëj shkurt. Po të kemi parasysh ka qenë një CEO, një drejtor i madh menaxhimi në Disney, në Hollywood, Michael Eisner. Dhe ai ishte për 2 dekada, ishte goxha i madh. Dhe e shkarkoi numrin 2 ky ka qenë Jennifer Katzberg. Po prit. Okej. E shkarkoi dhe pavarësisht se ai ishte më i miri, kishte sukseset e pafundme, ata që merrte ky dhe ishin më të talentuar se shefi i madh, dhe të gjithë i hiqte. Pra do patur kujdes me shefat që keni, të cilët janë ziliqar. Nëse kuptoni që shefi juaj është ziliqar, mos u bëni ziliqar. Jepini atij kënaqësinë që të ndihet mirë. Ja, pa kërë, bjet. Të jeshin nështruar ndaj shefit, pra. Po do të vesh, nëse do të ashtë para buzë trotuarit, pas ta ishtë tjetër gjë. Nuk është këshillë e mirë, këtë fona, ja. Êshtë, dhe gjo, një sekundë, unë nuk merë me dhe një këshillë. Nëse eprori ka nevoj për krefi, okej, dhe të japim. Jo, ke gabim. Ti të vesh, ti e i bukur, ti pa prirje pasha, ti... Ligji i parë, tek 28 ligjet e Robert Greenit, 28 ligjet e pushtetit, cili ishte? Asnjëherë mos erësoni figurën e shefit. Lerin ta gëzoj ashtu si ai ndron. Pra mos e shkeli me këmbë, sepse është zili që ai do ta marr në një mënyrë apo një tjetër. Ai ka qejf të përkëdhelet përkëdhelen. Ama po i shkeli, i shkiti këmbë. Dhe bie, edhe ju
këmbën bashkë me të tjerë. Mund të kesh eprori që i ka të gjitha, pra ka para. Po për shkakun ti mund të kesh mund të kesh rinin. Ndaj eprori, ah, ka rinin. Mund të kesh bukurinë. Mund të kesh diçka të veçantë që ai nuk e ka. Dhe ke pënzi liçar. Po mos i thësh liçar nuk do ishte atje. Sepse ka patur zili, ka eliminuar të tjerë pra, që ka arritur të tjerë. Pra, përballë prurit mos ekspozojmë gjërat e mia jo, që kemi sepse jo, ai jo, lere të jetë ai, lere le të gëzoj. Ulu, ulu. Dëgjoj, janë ca do të bëjmë një emision tjetër sepse për këtë vit nuk besoj ta kapim, sepse janë ca ligje të cilat nuk mund ti mësojmë në shkollë, nuk na japin as në kishë as në xhami, por me të tilla ligje dhe rregulla ne takohemi çdo ditë në jetën tonë të përbashkët, të përditshme, që duhet i mësojmë patjetër, sepse ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Është psikologjia e pushtetit, i quaj unë ato, të cilat ne duhet i mësojmë dal nga dal. Okej, okay, me që trajtuam pak si problem shëndetësor zilin, le ta themi si patologji, por siç e thëm edhe më lart, pra dikush ka s'ka ilaçe. Jo, nuk ka ilaçe, pra edhe këtu duhet dalë tani. Dikush e ka më pak, dikush më shumë, më të madhe zilin ndaj tjetrit, kështu që për aq kohë sa është e padëmshme fona nuk ka problem, okej. Okay. Por si shërohet zilia? Ka një mënyrë sepse ne dimë nëse ne duhet shkojmë pranë një besimi fetar. Kjo është pyetja më e vështirë. Po pra, tani ne besojmë. Unë po të përgjigjem me një a ke dëgjuar ti ndonjë mjek zililog? Jo, nuk ka, por vetëm besime fetare mund ta shërojnë ta pastrojnë shpirtin që pasurimi i shpirtit është gjë tjetër. Pastrimi i shpirtit. Po ky është emocion të tash. Është ndjesi. Ka mënyrë që ta pastrojmë. Është ndjesi. A mund të heqësh ti zemrimin? Edhe mund ta ulësh. Po mirë, pa. Jo, ta ulësh, ta minimizosh. Mund të ulësh frikën, mund ta minimizosh, po jo ta zhdukësh krejtësisht. Janë ca gjëra që na kanë shoqëruar dhe do na shoqërojnë derisa të ikim nga kjo. Ora ti mësojmë njerëz që ta luftohet me veten e vet, pra që mos të jenë ziliqar, pra ta luftojnë, ëh, flasin me veten, ndalin para pasqyrës, lexojnë më tepër nga feja për këtë fe që ato besojnë. Ata përpiqen, po për ta eliminuar krejtësisht është njësoj si ja, është njësoj si narcizmi. Që nuk zhduket. Mund të ulet në një moment në një sasi të caktuar, por nuk eliminohet dhe kjo duhet të patur okay, parasysh. E kuptova. Pra që sa jemi mish të kur gjak, patjetër që kemi edhe zili, kështu që pra kujdes nga ziliqarët që keni afër. Mos, sepse siç thot atë Zef Plumi, ziliqarit edhe hëndrën që ti i tregon e kanë zili. Jo. Edhe hëndrën që ke parë. Mos i tregoni hëndrat, mos i tregoni hëndrat. Mirë fon, unë them se jemi po, drejt përfundimit, sepse kaq na mban emisioni. Falenderojmë sponsorat. Që ne do falenderojmë sponsorat, për gjithë ata që tani do jenë në bubullin të lushes, nëse ju vjen një shkurt më fort aromë e mirë lulesh dhe bir, ose doni të zbukuroni vila tuaj apo dekorative, mos harroni jeni në tur. Se jeni në Green Farm në lushin, në bubullin të lushes që tek kthesa e kolonjës dhe aty do të keni një Amazon me lule për të zgjedhur. Sigurisht. Nëse doni të pushoni, të shkoni të ku? Sa tjetër të resort Adriatik. Shumë bukur. Mirë, fam, jemi në mbyllje, kështu që ju falenderoj për ata që na dëgjuan, që respektuan praq. I përshëndesim të gjithëve. Nuk e dim se sa saktisht, ja dëgjuar të titjet. Po. Mirë, ne do të dëgjojmë të shumës tjetër me një temë tjetër për zgjedhje gjithmonë nga Mjeshtër Foni, kështu që do u lajmërojmë një ditë përpara.